Mie mi comisión për drejta veneriote dhe baze, mi komisioni të ashtë respekt drejt. Na nuk jemi kompetent, po do definit. Që janë të funksionu, të janë të funksionu, na kemi komision për legislativ, cila ka të në obligim për me përse respektimi edhe ligjet, edhe kushtetuta. Për shembol, muso, a kanë dëprejt viza, për prindërit, sepse ata kanë definu, për shembull, prindërit jo si pjesë e familjes. Për mua këto ka qenë shumë shqetësuese, domethënë burgosur cili kanë nonën edhe babin gjallë, domethënë ata duhet kanë shumë problem për me nxjerr vizë për me shku atje. Domethënë sa kushton këto, ata janë tu ble domethënë ushqim cili nuk është mjaftueshëm. Biljeta për familja cilë janë të shku me vizitu, sot na kemi pa, do më thonë, disa familjarë atje, sepse ata kanë 10 ditë në muj për vizit. Do më thonë, ka, këto për prindërit, për shembul, për mu ka qenë sot shumë shqetsuës, shumë. Edhe, unë nuk u me që, asë komision për drejta veneriut, asë parlamenti, asë Kosovës, do më thonë, ty është një pitje Kosovë, është një pitje asë personin, asë një person mrenda ose jashtë. Na tu duhet me protektu shtetin tëmë, do më thonë shtetin Kosovës, edhe ti do qoftë dalë në fund, prapë se prapë na do të pagojmë si shtetë. Jo ata si individ, Po. në asë si shtetë. Edhe unë mendoj se na duhet bashkë me punu në këtë jetin, edhe se cili person cili din ma mirë, cili ka provoj ma e madhë, duhet me ndihmu. Për te duhet me ndihmu, këtu unë nuk e shoh opozita, unë këtu nuk mund me, që unë jam për shembul përfësu si një komunitet i vogël në Kosovë, për prapë se prapë kam pas shumë emocion, edhe jam në gjendje për me bëjë çdo gjë veç me do më thënë, pak edhe ata me ndjej se nuk janë vetë, se edhe burgosur me ndjej se kanë Kosovën, okej, ata janë në mes procesin e dekret, por është e te pikë pyqë shka kemi bona deri sot për procesin në Hagë. Po, zoti Halil Matoshin.